Andaj është mirë që mos më anashkalu duan. Lutjen, vetëm se lutja për mu bëhe e pranushëm, edhe kabull të Allahu, duhet me burun nga thellësi dhe esemrës. Ka thamë për Amir Allah, in Allah e la e këbelu dua min kalbi në galfir. Allahu nuk e pranon atë dua e cila buron nga zemra indiferent. Ban dua, ati men, pale ku i ki Allah e lem pazar të biznisi. Jo, ta bësh lutën edhe t'jesh, t'jesh prezent. Për shemë të ban dua, o Zot, malzo familjen, edhe t'jesh në ato momente, me mend, me tru, me zemër, me shpirt në ato momente. Nga? Loçka e zemrës. Apo Alama Smithi ka përshkruar një dietar, ka thënë Ibn Qayyim, shembulli i këtij njeriu të cili e ban lutja Allahut xhaleshanu, edhe kërkon përgjigje prej Allahut, mirë po kjo nuk ka a thelli bindur, nuk ka me vedi të plot në atë moment kur e bën duan, i përgjon si njeriu i cili ka marrë një shigjetë dhe ka ngrekan at apo harkun e nxirr, edhe thotë që kur e nxirr, ky duhet të ngrenë fort, po e ngren kështu thotë, asynimet e ka për me roka xhe, ndërsa nuk i bërë ke shkacet, valë që kjo njërë, a ka mjeri qëllimit atje? Jo, pa shka, ki përmarit atje, kjo duhet me shtrungu fort, më kujdes, ha? Më kujdes, më sërdojt edhe, pas taj, shpresoj me sërri qëllimit, edhe kjo njëri cili ban dua dhe lutje, kër të lutët dhe më konë, të jetë bindur, o Zotë, u zëma familjen, muslimant, shind, falëfisin, ha? Në imbu zëmat me iman, me Kur'an, në largo haramin, në largo të shijat. Shka ki dhe në gjerim, lutë Allahun gjerim nga the, se Allahu ka pasuri. Sunje Allahut nuk mund më ju shtirë pasuri asë njerë.